الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. Të gjitha lavdit falënderimet janë vetëm për Zotin e Madh, Allahun subhanahu wa taala. Atë e falenderojmë për ti fale, udhëzime, kërkojmë salavatet dhe selamet për shëndetjet më të mira mbi pejgamberin ton të dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam, shokëve të tij, familjes së tij dhe çdo besimtar i cili ndjek rrugën e tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, fillimisht e lutim Zotin e Madh xhelle xhelalu që ditët e kaluara ti ketë bëu kabull pi neve, e ditët që na kanë mbetë që është pjesa dërmuese e Ramazanit, Allahu na lehtëson agjërimin, na lehtëson adhurimin, na jep Allahu takat për të bërë vepra të pranuara të Zotit i Madh subhanahu wa taala. Ne do të vazhdojmë me lejen e Zotit xhelle xhelalu me ngjarjen e Musait alayhi salatu wassalam, pejgamberit ndër pejgambert më të përmendur në Kur'an, i cili u ballafaqua me një kriminal, me një diktator, me një tiran i cili pretendonte se është Zot. Thot Allahu subhanahu wa taala në surën An-Nazi'at: "Wa qala ana rabbukumul a'la." Tha Firauni, unë jam Zoti më i madh. Unë jam Zoti juve më i madh. Mirë po Allahu subhanahu wa taala zbriti Kur'anin për të na treguar neve se ngjarja nuk ishte ashtu siç thonte Firauni, dhe nuk ishte siç kishin shkruar sihirbazët, edhe nuk ishte Egjipti çashtu siç e pretendonte Firauni për veten e vet. Por Allahu xhelle xhelalu e ka sprovuar Firaunin me disa ditë pushtet, të cilat është mahnit në to dhe pastaj është përmbys në të njëjtat. Andaj do të ndalemi sot me lejen Allahu te bareke ve teala me ajetet që i morëm në dy ligjëratat e kaluara, shohim se çfarë na porosit neve Zoti jon te bareke ve teala. Për këtë arsye ne thamë se qëllimi i ngjarjes dhe qëllimi të gjitha ngjarjeve në Kur'an është të merr mësim ummeti Muhamedit alayhi salatu wassalam. Pra këto ngjarje kanë përfunduar. Ngjarja e Musa alayhis salam ka ndruar jetë, edhe Firauni është përmbyt dhe ka ndruar jetë, pra neve tash na ngelet çka po na thot neve Zoti jon xhelle xhelalu. Kur ne lexojmë një ajet në Kur'an, çdo qelizë jotja, çdo intelekti joti duhet me u angazhu çfarë po më drejtohet mua, çka ka Zoti me mua xhelle xhelalu, cila është ligjërata e cila po më drejtohet mua që të marr mësim. Andaj deri tek ajeti 13 nga surja Al-Qasas, kush duke përcjell me Kur'an, deri në ajetin 13 Allahu ja përfundon ngjarjen e hedhjes së Musait alayhis salam në sandak, në ujë dhe arritja deri tek nana e vet për zdyti. Dhe në këtë këta ka disa prej mësimet që i kanë nxjerrë dietarët. E para prej tyre që është shumë e rëndësishme, cila është të nderuar xhamarli. Faraoni po thot unë jam Zoti më i madh. Dhe Allahu xhelle xhelalu për t'i treguar atij dhe neve dhe krejt dunjas që ka zbritur në Kur'an se nuk mundet Zoti i madh mu tut pi kur gjoje, e lere më mu tut pi fëmijëve. Andaj rënimi i parë se nuk i takon ibadeti as Firaunit, e as nuk i takon rububia, e as nuk i takon që të ketë ai emra dhe cilësitë e Zotit. Çfarë argumenton? Thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an: "Inna Fir'auna ala fil ard." Firauni u ka bën men e madh në tokë, jo Zot në tokë. Argument: "Yudhabbihu abna'ahum." Shiko Allahu si e ka rëzue me një akt. E ja ka fut Allahu frikën pi fëmijëve. Jo fëmijë 10, fëmija la palind. A mundet Zoti mutut pi fëmijëve? Pra shiko Allahu që si e rënon me ajetin e parë. Me njerë dhëtë Allahu xhelle xhelalu, Firauni tha se unë jam Zoti, veç unë më takon me madhurue, s'ka lafe tjera, veç çka thoje ligji jem. Atëherë ti nëse je qështu po pretendon, i bjeti si ti tutësh kërkujna. Fakti që je tut pi një fëmije, pi një, çka i thanë sihirbazat e vetë? Thanë kanë me linë një fëmijë, çaj fëmija pak ku të rritet ka me të ardhzu pushtetin. Po mirë, ti nëse je Zot, nuk duhesh më tut pi kësaj pune, se ti i drejton këtë punë. A mundet hasha wa kella? A mundet Allahu më tut pi krijesave të veta? Hasha wa kella. Andaj Allahu gja kur i ka shkatruar popojt si Adin dhe Themudin, si ka përfunduar ngjarjet? Si ka përfunduar ngjarjet? Fa bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. Larg qofshin zullumqtarët.
Nuk i tutet Allahu xhelalu krijesave të veta, se o Zot i madh subhanahu wa taala. Allahu xhelaluhu kur e ka shkatruar popullin e Adit dhe Themudit, çfarë ka thënë në fund? Wala yakhafu uqbaha. Dhe Allahu si tutet pasojave. Nuk thot, nuk mos pedridhi shumë se mos anesën pe mbledhi, jo. Nuk thot Allahu që s'po krijoj shumë krijesa se s'uni furnizoj ato, jo. Pse? Se është Zot i madh subhanahu wa taala. Për këtë arsye njëra prej mësimeve të mëdha që i marrim nga ngjarja e Musës alayhis salatu wassalam dhe Firaunit, cila se Musa alayhis salam ala pa lind e ka friguar faraonin. Po para mëna kur ka lind, po para mëna kur të rritet, e ne do ta shohim se sa shumë do të tutet Firauni, ku do t'i mbledh krejt ministrat e vet, dhe krejt ushtarët e vet, dhe krejt ata gardianët e vet për mi harrujt pushtetin e vet. Mbi kujna pi Musës vet. Musa alayhis salam me delet e veta, fukara, domthon i varfër, ai me shtet, me pushtet, me qeveri, me ministri, general ushtrie, 80.000 veta i rinë gati çka po dëshiron, megjithatë tutot pi Musait alayhis salatu wassalam dhe vazhdimisht mbledh konsultin e vet dhe i mbledh ushtarët e vet me diskutu çka me bë me Musën alayhis salatu wassalam. Për këtë arsye shikoj të ndëruar xhamatli, ne do të vim të ngjarja e radhës ku të vinë se Musa alayhis salam i del një problem me një njeri rrugës dhe me grushtin e parë sikur tu dash me ndal e myt. Firauni i hitut aty. Në një rast, a mund të më mor kryetari i shtetit me një rast lokal dikun? Jo. Mirë, po për shkak se Allahu po na tregon nëpërmjet këtyre frikave të Firaunit se Firauni nuk ka Zot. Andaj mësimi i parë që e marrim pikë kësaj ngjarje të ndëruar xhamatli është se nuk ka insan tokë që meriton adhurimin. Nuk ka insan tokë që meriton bindjen absolute. Nuk ka krijesë në tokë që duhet në ati mi bë ibadet, sejdë dhe ruku dhe mi adhon dashninë dhe bindjen absolute. Kush e meriton këta veç Allahu xhelel xhelalu. Argument se Allah e ka fut në palc Firaunit frikën prej kujna pini foshnjës. Andaj kam vra me qindra mija foshnje pi qka? Këta e bani fortja, a i dopti? I bani dopti. Kër i ka dhanë Allahu xhelel xhelalu afat iblisit, a i ka dhanë pitute a pi forcës. Kër e ka përzan iblisin pi rahmetit vet, Allahu mos ta përzoft asnjëherë nga rahmeti i vet, çka i ka dhanë iblisi? Ka thonë ëndhërni ila yawmi yub'athun. A më jep afat deri ditën e kiametit. I forti i jep afat, i dopti si jep afat. I ka thënë Allahu xhelel xhelalu, shko i afatizumje deri në ditën e kiametit. Pse i ka dhënë afat? Shko se s'u ban kur gjë. Shko ban çka dush, se nuk tutet Allahu xhelel xhelalu. Për këtë arsye njëra prej argumenteve të Zotit xhelel xhelalu në këtë ajet është se Firauni o tut pi fëmijëve, pi foshnjeve, se në ta kam urrënue pushteti jem. E ku po me ta sharoj fjala ana rabbukumul a'la, unë jam Zoti juve më i madhi. Apo unë jam Zoti juve më i madhi. Dhe gjithashtu Allahu ja ka përmend në Kur'an se ju ka thënë asaj parijes ma alimtu min ilahin ghairi. Ka thënë unë s'di për juve Zot jashta meje. Apo Zoti a fol, unë nuk e di, a thot unë e di. A mund është me thonë, për shemë, kërë t'i dhujt i kujta, unë se di që ka tjetër, kjo i bej ignorancë, kjo i bej gjehel. Allahu xhelel xhelal thot që shtot në Kur'an, fa'lam ennehu la ilaha illallah. Ta dish se s'ka Zot tjetër përveç Allahut. Ai që ka thonë s'dina i Zot tjetër për juve përveç Allahut. E ka nis muhabetin me padije. E a nis Zotin muhabetin me padije? Jo. Andaj këto ajete kuranore në ngjarjen e Musait janë për qëllim me tregue kanë unitetin e Zotit madh xhelle xhelalu dhe çfarë? Dhe me tregue se faraoni ka qenë një tiran, një tagut i Zot i krijesave në tokë, i cili ka hip në qaf njerëzve dhe çfarë? O mundu me dhunë dhe me diktat me ju bë njerëzve presion që ta adhurojnë ata. Për këtë arsye Allahu te bareke ve teala thot inna fir'auna ala fil ard. Faraoni u bë i madh ala duke lip uluin. Ju në sejgjët të ndëruar xhamatli, çka thoni? Subhana rabbiyal al-a'la. Që këtë a'la o munu Firauni me mor për veti. E Allahu i thot, po ti mu kon qasi ti stutësh pi Musës. Leje që mu tut pi Musës, po pritet i bajnja 40 vjet një herë. Ti tu tut pi foshnje. Ti ke qua shtar me ndjek nanat që kanë lind
ala pa dal njerin dunja, kish ku e ke prej. Qish mund është ti më konë a'la? Apo, andaj Zoti i Madh Gjelle Gjelalu na tregon neve në këto ajete. Për këtë arsye të ndëruar xhamatli, këtë Kur'ani me të kallëzu, këtë Kur'ani, çdo ngjarje ta, çdo rrëfim ta, çdo ajet ta, çdo farz ta, çdo haram ta, këtë kanë me të kallëzu, veç Allahu ja Zot, këto tjera janë zota. Që kjo këtë Kur'ani la ilaha illa Allah Muhammedur Rasulullah. Pra këtë Kur'ani është ajo që ka nin ti në zonë. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Këtë Kur'ani që kjo. Pastaj vjen detalet. Andaj shiko Allahu me rastin e parë rrezoi Firaunin. Tha ti si e Zot se tu të shpicullve. Të ndëruar xhamatli, me na thon për shembull neve, hasha wa kella. Hasha wa kella. Po veç sa kuptoni çish i bie. Me mu kam për shembull. Na me lexu dikun se Zoti, hasha, tutët për shembull pimive. Çka thutim me natyrë? Audhu billah. S'mund të më ndodh kjo. Sa janë Zot? Apo, ose për shembull tutët pi elefantit. Këta ma pi elefantit tutët. Po s'ka mundësi sa tani be që sa Zot. E Allahu që thot, a be kuptoni çta po? Faraoni picullve u tut. Mirë, ju me pa kështu një njeri, 50 vjet, tu ik pini cullës 5 vjet. Ki 5 vjet që e ngan 50. E ti thu, pse i tu ik? Thot, më mzhon ki. Mëra e ki. Çka i thuti? Po sa vet i kiti? 50. Po haje me men kria. Qa të ndodh me ti e? E Allah shiko që shpe portretizon. Që ki Firauni që ka unë që fron atje, edhe e ka mor fjallën dhe ka thënë ene rabbukumul a'la, unë jam Zoti juve më i madhi. A dhe thota, për e me e kia, e pse tu të shpicullve? A kuptut? Pse tu të shpi fmive? Pse po vrat fmi? Pra i forti nuk tutët, edhe i forti ka rahmet. Të ndëruar xhamatli, 114 surën në Kur'an. Allahu prej emrave krejt të fort që ka i kod vetin, as nja nuk e ka zgjedh me hap surët e veta. Çdo surë që fillon Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit. Allah e ka emrin edhe Shedidul Iqab, i fort në dënim. Allahu gjë ka edhe dhuntiqam, ai që ta merr hakin dhe e dënon zullumçarin. Allahu gjë ka emra të fort, të ashpër. Mirë, po pse si ka qelë surët me këta? Se i forti gjërat i qelë me rahmet, jo me azab. I forti i qelë gjërat me rahmet, jo me azab. Për këtë arsye shiko, 114 surë nuk thot para mendo për shembull, para mendo. Me e qelë ti surën edhe me kështu, me emrin e Allahut dënuesit të ashpër. Çka të fillon tim? Çish e lexon mësani mandej surën? Thu ku më ditë tash, mos i filloj me ashpërzi, ku më ditë çka ka mrena. Allah thot me rahmet. Çdo surë me rahmet, çdo surë me mëshirë. Po, për këtë arsye të ndëruar xhamatli, ta kuptojmë nga kjo surë edhe nga kjo ngjarje Musait alayhis salatu wassalam se Zoti po na tregon Firaunat nuk janë zota. Andaj mos ti kem frikë as kujt përveç Allahu xhel xelalu. Mos ti kemi frikë as kujt përveç Zotit madh te bareke ve teala. Mos ti bindemi kërkujna përveç Zotit xhel xelalu. Mos të ketë në zemrën tonë ndonjë lloj frike jashta Rabbul Alaminit. Frikë hiniteti, jo frikë normale. A ka mundësi dikush thotë unë tut na pi tigrit, në rregull ajo. Apo unë tut na pi elefantit, në rregull ajo. Tut na pi qenit, në rregull ajo. Sa janë natyrë. Ne ta shohim se Musa alayhis salam ik pi Firaunit. Ngjarja e radhës që do të vim, faraoni e kërcënon Musain dhe ik e shlon Egjiptin, shkon në Medien. Mirë, po kjo nuk argumenton se ju ka tut atina. Jo, i ka marrë sebepët dhe i ka marrë strategjitë për të kthy më i fortë Firauni dhe për t'ia përçuar mesazhin. Për këtë arsye e para vëllezër që mësojmë nga të mësime është se Allahu po na tregon se nuk mundet Firauni më kon Zot një herë as ai tutut pi fëmijëve. E dyta, na tregon Allahu në këtë rast se krejt shtetin që e ka pas Firauni, krejt janë sebepet sigurijës. Këtë janë sebepet sigurijë. Shtet më i fortin dunja në vaktin e vetë. Ushtar pa numër, hizmeqar pa numër, ministra pa numër. Apo, jo rasisht Jusufi alayhis salatu wassalam kur ka shkuar në Egjipt, për shkak komoditetit që ka pas Egjipti, ju ka thonë babës vet, Jakubit alayhis salam dhe vllaznive vet, hajdi në Egjipt, so më mirë. Ai ka më shumë pushtet ka dhe më shumë komoditet. Pra Firauni ka pas këta sebepat për më kanë i sigurt. Ama çka ja ka shkaktu këtë pasiguri? Pse po tutët? Pse po thot kështu urlumtoni se ka më mra pushteti? Pse po tutët se ka më dal një njeri i cili i argjon pushtetin? Çka po tutët? Sepse të ndëruar xhamatli,
I kitë kuvetja me Allahun. Kitë dunjaja me të siguru s'kan mundësi me dhonë rahatinës, Allah e thotë s'ki mu ka rahat. A kuptove këta? Faraoni ja a I ka posë se vepët, hiq mos mutut, hiq. Pse po tutësh ti? Ti e I rrethum e para me ushtartë privat që I ki, pastaj ushtartë e pallatit, pastaj ushtartë e qytetit, pastaj ushtartë e shtetit që ka rrinë për kufi. Ku dëven, pika dëven tuta tyje. Ama tuta di pika vjen. Tuta vjen se a I ka dalë khasëm Allahu Gjellë Gjellalu. E në njeri që I del khasëm Allahu, kush e mbron ata? Andaj këtë mësimja ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu an, kur ka qenë I vogël. Ka thonë ja gulam, ka thonë o djalosh, ti mësoj dollafe. Ma I men, çto mësimet keqka ja ka përmbledh me një fjalë. Ka thonë o djalosh, mu mbledh këtë krijesat e Zotit me të bë dam së të bojnë pa e shkruajt Allahi. Ç'kjo imani, ç'kjo tauhidi Zotit që na e besojna. Këti ka pas sebepet për mos mutut. Pse po tutësh? Pra, nëse e morna pi për jashta Musa pejgamber, jashta Firauni zullumqar. Merre me pa Kur'an, pa shpallje. I bjemi pas thonë, o Firaun, pse po tutësh ti pi Musës? A I vesh një shkope, kur gjan s'ka. A kuptoni të ndëruar xhamatli? Kur gjanve s'ka ndoraj. A I ka ik, në kam ka ik, pin në Egjipt deri për te Palestinës ka shku, me djenë. Po çfarë arsye se pitutës tane? Po ti ma I fortë je, pse po tutësh? Por Allahu çfarë I thot? Kuveti është kuveti Allahut. Dobësia është dobësia kur ta shlon Allahu xhelel xhelalu. Për këtë arsye të ndëruar xhamatli, shiko. Iblisi me krijim, o më I madh se na. Iblisi, shejtani I mallkuar që ka dëbu Allahu prej qille dhe e ka nxjerr si krijesë e mallkume, aja më I fortë se na. Edhe ka takat më shumë se na. Edhe më I shpejt se na. Argument, kur e ka kriju Allahu Ademin, çka ka thënë? Ana khairun min. Unë jam më I mirë se ai. Unë jam edhe më I hershëm se ai. Edhe më I shpejt se ai. Dhe këti ka më të mira se ai. Ka thonë kja pilloqit, sun hec si une, sun vraponsione. E gjinja, pinë Amerikë, në shkup të vend për një dakik. Shpejt janë. Ama çka e dobëson ata? Kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas, ik. Thot Allah min sharri al-waswas al-khannas. Thot lutë Allahun me të rujt pi sherrit vezvesës të shejtanit I cili si të përmenet e mjallojt ik. Pra fuqia nuk kon trup, fuqia nuk kon shpejtësi, fuqia kur I me Allahun xhelel xhelalu. Andaj Allahu I kallzoi Firaunit se këtë se bepët që ty e duhet me të pru siguri, s'kan mundësi me të pru siguri. Siguria është me kan, me Musa alayhi salatu wassalam. Dhe e njëjti mesazh ja porçoi Allahu Muhamedit alayhi salatu wassalam. Megjithse Abu Jehli I ka këtë se bepët mu kanë I pari dhe I ka këtë se bepët mu kanë më I sigurti, ti o Muhamedi je më I sigurt se ai. Pse? Sa Allahu është me ti. Andaj të kuptojmë këtë mësim të ndëruar xhamatli. Nëse nuk je me Allahun, ja bizor sa dush. Nëse si ki punë mirë me Allahun, wallahi me të mbroj këtë dunjaja. Kote kije. Shikone Allahu çka I thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A e shikon Firaunin? Kur gjan nuk ka ki Abu Jehli shka I të ballafaqur me këtë Firaun. Mas pari veni ku je ti, ku Abu Jehli, është shumë më I dobët se ai veni ku ka Firauni, është Egjipti. Apo andaj sot Egjipti është prej vende me më strategjike për mbarvajtjen e shumë politikave të atyre që dëshirojnë me I sulmu muslimanët. Në Egjipti sigurt është një çfarë? Një siguri për ata të cilët e kanë Egjiptin dorë. Kush e ka Egjiptin shumë prej politikave I hec. Pra, kush e mba Egjiptin e mban edhe kojshien. E kush nuk e mba Egjiptin pra, me ka Egjipti që anë janë edhe fuqiat. E shiko Allahu xhelal çfarë I thot pejgamberit alayhi salatu wassalam, thot o Muhammed alayhi salatu wassalam, nuk ka Abu Jehli më I fortë se Firauni, ama këshire me këtë të sebepe që shpëtutët. Sepse kuveti është kuveti Allahut. I ka thonë pejgamberi sallallahu Abdullah ibn Abbasit, o Abdullah, mu mbledh këtë dunjaja me të bëhe khajr, pa e caktu Allahu s'kan mundësi me të bëhe khajr. Wallahi këtë dunjaja mu mbledh. A nuk mbledh me na të ndëruar xhamatli shpesh herë? Mbledh me këtë xhamatli e musliman, e mobilizohemi me pasuri, me ekonomi, me doktora, me e shnosh një musliman që I ka ra kanceri më këtë. A kupton, këtë mbledh me bashk, hajde, ndore ka Allahu xhelel xhelalu. Pra na realisht këtë na ndorët Allahu xhelel xhelalu, po ka një herë habitmi kur kena shnet, habitmi kur na punojnë kamt, habitmi kur na punojnë durt, a realisht këtë Zoti na ka ndorë. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Thot Allahu xhel xhelalu, damari I qafës na jena mangatse ajo. Allahu xhel mangatse se sa frimare që na I marrna. Për këtë arsye të nderuar xhamarli, dy mësimet kryesore që Allahu xhel na jep në këtë hyrje të kësaj ngjarje është se Firauni pretendonte se I ka sebepet e sigurisë, Allahu po na e nxjerr neve në shesh sa ai nuk ka I sigurt. O tu frigue. Andaj merrni edhe një mësim tjetër këtu. Sekret ajo që ka ju duket se njerëzit kanë siguri sot në përbot, wallahi nuk kanë siguri. Ata mendohen ka 4.000 herë, ka 5.000 herë, ka 100.000 herë, a ka me vazhdu kjo qetësia jo. Për çfarë arsye? Jo për diçka tjetër, po se kanë bëu zullum. Të nderuar xhamarli, ne do të vim të një ngjarje tashmë një herë radhës, në ligjratën e ardhshme. Musa rastësisht e vrat një njeri. Pa dashje. Pa dashje vrat një njeri. Përlahet një musliman Israili me një kipti, me një egjiptian, rrokën. Edhe ky muslimani, pi palës vet, I thot, o Musa, nimam. Se Musa ka qenë I njohur për djali I Firaunit. Apo, mirë po kje ka pasë ky nuk ka si egjiptian. Ka thonë nimam, se ka qenë I fort. Edhe ky tu e da, fa wakeza, imshon. Tu imshu në venele. A ka mundësi njeriu mos I dëbojë që këtë zullum? Qoftë me qëllim, qoftë pa qëllim. Nga se I ka kërku fali Allahu xhel xhelalu. Çka shkakton vrasja? Se le rahat zullumçarin. Ha? Andaj Allahu ja përmend Musa si begati. Thotë wa qatalte nafsan, dhe e ki vrarë një njeri. E çfarë është pasoja e cila? Pasoja realisht I sun flamë rahat. Ama na thot ta falem këtë punë dhe ta largum pikllimin, shtetësimin e vrasjes. Pra nuk ka mundësi të ndëruar xhamarli një njeri me bëu zullum edhe me flet rahat. S'ka mundësi. Ti ka mundësi me të duk sa I qysh ka bani. A ka mundësi këto që I kanë vrarë 17.000 fëmijë me flet rahat? 17.000 fëmijë për një vjet I kanë vrarë. A ka mundësi që ata njerëz me flet rahat? Jo, s'ka mundësi. Andaj ti flet rahat sa s'ki bëu zullum. Çat moment që bën zullum, s'ka mundësi me flet rahat. Argument që Allahu na thot, Firauni nuk ka rahat. Pse? Se ka bëu zullum. Andaj nuk ka rahati në dunja pa Zotin. Se kjo dunjaja e Zotit. Na s'kena mundësi me një vend ku e Zotit, na me mlu ligjet tona. Du të me ngu Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu në pjesën që vije ku Allahu te bareke u na rrëfen deri te ajeti 13 ku është përcjell me Kur'an në surën Qasas, dietarët e muslimanëve kanë nxjerr disa prej dobive. Hoxha I madh I Tunusit Muhammad At-Tahir ibn Ashur rahimahullahu ta'ala në librin e tij Tahrir al-Ma'na as-Sadid wa Tanwir al-Aql al-Jadid min tafsir al-Kitab al-Majid I kanë nxjerr 10 dobi, 10 mësime të cilat Allahu ja përcjell ummetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nëpërmjet hyrjes së ngjarjes së Musait alayhi salatu wassalam. E para prej tyre cila thot, dhe kjo është mësimi më I madh. Awwaluhu wa a'zamu. Mësimi më I madh që e morëm në këtë ngjarje, cila thot se Allahu xhelle xhelalu e nxjerr në pa dhe në sebeb dhe në dunja dhe në fotografi reale atë çka e ka ditë se ka më ndodh. Thot Allahu te bareke ve teala wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma. Allah thot ne po dojmë, shiko, ne po dojmë zaiftit në dunja mi ba imama. Ama asni sebeb su një mon aty në, asni sen nuk e kanë që I qëndër të kjo. A thot po na po dojna. E gjëja e parë që e mësojnë në këtë ngjarje, cila se Allahu e nxjerr çat çka e don shesh. Ti çish dush lexoj e thu, a be s'ka mundësi. Allah thot unë po dua. Allahu ka dash Muhammed a.s. në gadishullin arabik, ku dunjaja se ka bo hesap atë vend për vend, ku nuk I ka bo hesap ato njerëzi për njerëzi. Ka dash Allahu atë vend me e bo qendër dunjajës, dhe e ka bo kible të dunjajës. E ka bo kible 5 milion njerëzi vesh në haqë shkojnë. Allah në mundësot në haqë ja Rabbel Alamin. Edhe në umra, vazhdimisht na ka drejtomi, ka e falem namazin, ka kible. A ka vend ma qendër se sa? Shiko, nuk ka vend që se një qapën, apo, ama ka vendet ndryshme që qapja si një. Por shemë ka musliman, edhe ka jo musliman, që me vetë për shemë në Kina, një qytet a e di, ku e di, mos e di mas bari ku a Kina. Ka në Turqi vene nuk e di na ku janë. Ka në Macedoniti vene dhe të se di kur se jam ka që aty. Mirë, me shku në Kinë, e në Amerikë, e në Australi, e në Europë, e Rusi, e ku do të qoftë, mi thanë, e di ku anë një qabe, thot po e muslimanëve në Mekke. A ku të më fara autoriteti jep Zoti Gjellë Gjellalu, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu. A dhe thot na po dojna adoptive mi u dhon nam.
Ne kur e shohim se pejgamberit alayhi salatu wasalam ja kanë nxjerr plancin e devës në Qabe, Ebu Xhel ja ka gjujt komplet me ndytësi, me papastërtinë e devës, ja ka gjujt në krije. Realisht ai ka pas sebepet me emujt Muhammed alayhi salatu wasalam, ama do të nuridu an namun, na po dojna çetër kat me bëhe. Andaj ta mësojna këtë mësim të ndëruar xhamzim. Mësimi i parë dhe më i madh është se Allahu i ndihmon pejgamberët megjithëse ato sebepet i kanë shumë më dobta, ekonomisht janë shumë më dopt, të gjitha shkaqet e dunjajës nuk çojnë ata me fitu, por ata fitojnë. Andaj shiko, Allahu as emrin s'ja përmend Firaunit. Ulemat polemizojnë çka ka pas emrin çka Firauni. Thuhet e ka pas emrin Ramsis. Ama Allahu nuk i thot Firaun. Hajde zbuloj atë emrin. A mund është më jam shej emrin Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? Jo. Muhammedur Rasulullah, sura al-Fath, thot Allahu te bareke ve teala, Muhammedi është i dërguari i Allahut. Wa ma unzila ala Muhammedin, dhe ajo që ju ka zbrit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. A mundet me ek dikush dunja emrin e Muhammed alaihi salatu wasalam? Andaj mësimi i parë dhe më i madh të ndëruar xhamatli, thot Tahir ibn Ashur, është se Allahu i përçon këtij ummetit dhe i thot: Mos i shikoni sebepet e dobësisë nëse jeni me Allahun xhel xhelalu. Nëse jeni me Allahun te bareke ve teala. Mësimi i dytë të ndëruar xhamatli, thot Tahir ibn Ashur: idharu anna al-uluwa al-haqqa lillahi ta'ala wa lil-mu'minina. Thot Allahu na tregon këngjarje se lartësia dhe krenaria dhe të mbajturit më të madh i takon veç Allahu xhel xhelalu. Dhe ajo çka i jep Allahu besimtarve për lartësimit në tokë, dhe nuk i takon Firaunit pavarësisht se ai e pretendon. Por Firauni çka ka thonë? Unë jam më i madhi. Musa s'ka thonë unë jam më i madhi. Ja. Dhe në do dhim në surën Al-Qasas, si na tregon Allahu xhel xhelalu, thot ne ja japim pushtetin, ama jo pushtet trupi, po pushtet zemre. Na japim pushtetin vetëm atyre të cilët nuk e dojnë. Në qatë dozë, shka do mu ka një nalë, qatë dozë gëbet e pusht. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, hadithi ka nxjerrë Imam Buhariu dhe Imam Muslimi: nuk ka do një rob që e ul vetën veç se Allah e ngrit. Nuk ka rob që e ul vetën veç se Allah e ngrit. Ligji Allahu xhel xhelalu, ligji Allahu te bareke ve teala. Në ditë pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka pas një deve, ka pas emrin Qaswa, dhe u kon shumë e shpejt. U kon shumë e shpejt, sikur ndonjë vetur ekskluzivisht e shpejt. Dhe as një deve se një ka kalu e ngara devës pejgamberit alayhi salatu wassalam. Një ditë për ditë ven një bedewi, edhi thot pejgamberit alayhi salatu wassalam: a i garojnë a devët? Që është e kam pas tradit, thot a i garojnë devët. Edhe e garon pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe devja bedevijës ja shkon devës pejgamberit alayhi salatu wassalam. Kalon. Dhe tani sahabët ju vjen siklet, se ka arki pishkretine me ja kalu devët, pra sigur pse ja kalove devës pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ju ka dhim pra me një farforme pse u dobësu devja Muhammed alayhi salatu wasalam, por pejgamberi sa me shfrytëzoi këtë rast dhe çka tha? Çka tha? Sepse ajo deve deri tash asnjë deve s'mund të me kalue. Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam: çështu e ka zakon Zoti xhel xhelalu. Nuk hip dikush nalt vetë se i vjen momenti. Rrotë poshtë. Pra kjo deve deri tash ka poshtë asnjëherë. Ama shkon një bedevi, ka tunar, ka ar prej shkretinës enda cak, apo ka thon ai garojm devët, po. E ka shpitue dhe e ka mujt. Çka tha pejgamberi, nuk tha çish mujti pejgamber as të marrë, jo. Tha çështu e ka zakon Allahu. Kur ngritet diçka, zbritet poshtë. Por këtë arsye të ndëruar xhamatli, Faraoni tha unë jam më i madh. Këtë sebepet unë jam më i madh. Allah thot, ama na po do na ndryshe. Ne dojmë ata të cilët kam zbathur, e fukara, e nuk e di kryen ku e ka, mendzi se e lindi nana e vetë, mendzi se e lindi të utut për atyre zebanive, arrogantve të Firauni, mendzi se e nxeri në dunja Musajnë alayhi salatu wassalam. Allah dhët, që ta po dojnë Allah? Jo atë që ka po do ti. Na po dojnë a ketë me ngrit në imamllëk. Për këtë arsye, ju tregon Allahu te bareke ve teala paganve, të cilët kanë jetuar në kohën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, kini kujdes me Muhammedin alayhi salatu wassalam. Mos u mashtroni me dobësinë që e ka sot, sepse çështu ka mashtru Firauni, e Firauni sot ka met i bret për këtë dunjajën, se si e ka shkatru Zoti i Madh subhanahu wa taala. Mësimi i tretë, na tregon Allahu xhel xhelalu se në këtë ngjarje sebeb i shkatrimit të Firaunit çka do të jetë? Thot Tahir ibn Ashur, thot
بعلو فرعون وفساد أعماله مشير إلى أن ذلك هو سبب الانتقام منه والأخذ بناصر المستضعفين ليحذر الجبابرة سوء عاقبة ظلمهم. Kjo vëzër është një mësim shumë i madh që njerëzit nuk e lexojnë. Nëse e vërejmë, a e ka shkatru Allahu Gjelle Gjelalu Firaunin vetë pëse është qafir, apo për diçka tjetër? Thot Tahir ibn Ashuri, jo pëse është qafir, se qafir u kanë edhe Abu Talibi, po si ka zbrit rufeja në krije. Qafir u kanë edhe Abu Lehebi, po si ka zbrit rufeja në krije. Shumë qafira kanë dunja, Zoti nuk i ndënon. Pra nuk i shkatron në kuptimin e poshtërsimit, sikur që e ka shkatruar Firaunin. E atëherë nëse dy qafira ka mundësi mu dalluë në dënim, çka i ka dalluë? Pse Firauni o Firaun, e Abu Talibi nuk ka Firaun. Abu Talibi nuk ka musliman, ama nuk ka Firaun. Çka ka dalluë? Thot Tahir ibn Ashur, fjalë Allahu Gjelle Gjelalu në Kur'an, inna Firauna innehu kana min al-mufsidin. Ajo kon shumë zullumqar, ka bo shumë zullum. Vini rejtë ndërruar gjëmalli. Zullumi, thot Ibn Khalduni rahimahullah, djetari cili e ka përmbledh historin dhe ato parametre se si zhvillohet historia, e cila sot mësohet sociologjia, është dek të cilën e ka prodhue Ibn Khalduni rahimahullahu teala. E çfarë ka thonë? Ka thonë, ku të shif zullum, prit të rënimin. A ka zullum? Veç dita është dakiki kur bia ajo. Kjo vëzër vlen si për qafirat, si për zullumqarët. Sikur për qafirat, sikur për zullumqarët për muslimanëve. Andaj dhe Tahir ibn Ashuri na tregon Allahu duke quz isharet krejt atyre që janë zullumqarë, kujdes se sebepi që e ka rxu Firaunin ka qenë zullumi. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithin që kanë thënë Imam Ahmedin e Musnedin e tina, ka thonë alaihi salatu wassalam, nëse një musliman i ban zullum një qafirit, i vini re këti hadithi vëllezër, nëse një musliman i ban zullum një qafirit, edhe një herë, një musliman i ban zullum një qafirit, kja qafir, çka ndodhë vëllezër? Shiko drejtsinë e Zotit Gjelle Gjelalu. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, e nëse ki qafiri që ndurt ka Zoti Gjelle Gjelalu, thot ja Rabb zalemeni, o Allah, o Zot, më ka bo zullum, më ka bo zullum. Çka i ban Allahu Gjelle Gjelalu? Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, mes ti dhe Allahut është hakmarja. Pa tjetër është Allahu më hakmar. Thot pejgamberi alayhi salam, Allahu ja merr hakin pi muslimanit e kthen te qafiri. Ka thonë ndërsa në ahiret dahon. Por në ahiret ka qëtër trajtim, sa që është imani, ama pjesa e zullumit lahet. Andaj kini frikë të ndëruar xhamatli për zullumit që ka mundësi na mi apo njerëzve. Wallahi edhe fëmijës tan mi bo zullum, edhe familjarit tan mi bo zullum, edhe vllaut tan mi bo zullum. Pa ta kthi Allahu nuk e le. Se njëra prej emrave të Zotit është drejtësia. Drejtësia, këtë që ke zullum që e shif në dunja, që i kanë izolu njerëzit dhe i hanë për zgjalli, i mbysin për zgjalli. A mendojnë ana që ka me kalu qashtua? Covid-ja a kaloj, a umshelëm në për shpia? Prite Covid-in e radhës, priti smujet e radhës, priti pandemit e radhës. Pse? Sepse zullumit e zërë të banë dunja. Dhe na kujdim që na donon Allahu Gjelle Gjelalu. E lusmi Allahun që Allahu na trajton me rahmetin e vet, jo me drejtsinë e vet. Me na trajtu Allahu me drejtsinë e vet, këtë na shkatron. Sepse kemi gjunahe, kemi zullume, kemi padrejtësi. Andaj thot Tahir ibn Ashur, sebepi i hakmarjes së Allahu ndaj Firaunit, cila ka qenë? Vepra e zullumit Firaunit. Innehu kana min al-mufsidin. Shumë zullumqarë kanë. Shumë zullumqarë kanë. Thot Umar ibn Abdulaziz rahimahullah, i cili ka qenë khalifja i pesë muslimanëve, 2 vjet ka gjiku me drejtësi, edhe në fonja ka ndonë helmin, sepse njerëzit nuk e dojnë të drejtin, të ndëruar xhamatli. Njerëzit nuk e dojnë të drejtin. 2 vjet ka ardhur te musliman, e kanë helmue. Ka thonë së në drojnë këtë drejtësi. Tak, helm, hajde shko. Pastaj e kanë pruni Yasin Gjajshëm. Dhe kjo është dunjaja dhe zërë, nuk banë mu qudit. E kanë morë Jusufin vllazit e vetë, mbunar, se dojnë drejtësirë. Apo? Dhe çfarë ka ndodhur dhe zërë, thot Omar ibn Abdulaziz. Te khilafetin kur e ka morë, ka qenë te Umawit, te familja Muawijes radiallahu an. Dhe kanë fillu me bo zullum disa prej Umawive. Prej Umawive ka ardhur një komandant e ka pas emrin Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Dhe ki ka vra 4.000 musliman. Mesin e tyre ka vra Abdullah ibn Zubairin, shokin e pejgamberit alayhis salatu wassalam. 4.000 musliman i ka vra kështu, hiç panal. Veç jo ka i krijet. Apo, çështu janë zullumqar, drejtësien e menojnë shpat. Ama Allahu jo shej ka thot,
Thot Omer ibn Azizi, kur dalmi për para Zotit, çdo popull e bjet tagutin e vet, tiranin e vet. Që thot që na kena, na Firaunin, Hamanin, Karunin, Ebu Gjehlin. Thot Omer ibn Abdul Azizi, çdo popull e bjet tiranin e vet. Kur ta bina na Haxhaxhin, i mujna ketë. Kur ta bina na Haxhaxhin, ketë i fitojna. Pse? Qatë zullumqarë që u kanë. Ka vëra njerëzi, a di që ju ka thonë njerëzve? Nëse i ka dera, nëse i ka shtëpia 2 dirë, edhe unë të thonë dil pi derës parë, urdhër e ki, dil pi derës parë, që dil shtëpia e dita, kryen të heki, miniherë. Apo, anda një ditë për ditëve i shkruan një kryetar, të cilët cakton Omer ibn Azizi në një prej qyteteve të Irakut. Edhe i shkruan letër. Ai thot çish i ki punë, thot miri ka mo kryetari muslimanëve, halife i muslimanëve. Thot me çka po i man njerëzit në drejt, thot me shpatën e Zotit në tokë. Thot ke dhep të rrejte. Nuk i drejton njerëzit shpata, po i drejton drejtësia. I drejton drejtësia. Andaj shiko vëllezër, sebepi i rrënimit dhe shkatrimit Firaunit ka qenë zullumi. Se edhe Butalibi u konë qafira, ma se ka shkatru Allahu xhelel me gjujt nuje dhe me mbyt, me gjithë ushtri. Se nuk e ka pas zullumin si kur Firaunit. Andaj, mësimi i tretë, kujdej zullumin. Na do të dhime dhe zullume tjera që e ka po Firauni. Po kjo është vetëm përgatitje se si Allahu xhelel në përmjet zullumit Firaunit neve na tregon se Allahu nuk e do zullumin. La yadhlimu rabbuka ahada. Zoti kërkujna nuk i ban zullum, subhanahu wa taala. E katërta, cila dhe zër, Allah na këtë tregon në këngjarje se gjërat që ne i urrejmë mund t'jenë të mira, dhe gjërat që ne i duam mund t'jenë të këqija. Thot Allahu te bareke ve teala, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Thot Allahu te bareke ve teala, juve ju është bë obligim me luftue, ama ju s'keni qef. S'keni dëshirë me luftu. Mirë po ndodh që ju diçka s'keni qef, ama jo shumë e mirë. Dhe ndodh diçka që ju me dashur, ajo shumë e keqe. Allahu e di, ju nuk e dini. E tani Allahu na çon në këngjarje këtë mësim. Rezumen e kësajna. Ne nëse e lexojmë këtë ngjarje, krejta sebepët e gëzojnë Firaunin. Këtë sebepët e gëzojnë Firaunin. Shtet po, pushtet po, qeveri po, ushtri po, pare po. Çka ka mundësi me dash njërin në dunja, këti ka pas. Ama thëtë Allahu xhelel xhelalu, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ka mundësi ju gëzon diçka ama sharr për juve. Ka mundësi njëri ban mëkate, thot u kënaqa. Ka morë kredit, thot elhamdulillah, trupin në vend, sinin në vend, veshin në vend, kur gjon s'po m'gjen. Këto hoxhallar të mitën të thonë se ka mata shumë e keqe, ama që unë po ha po pi kur gjon s'po m'gjen. A keni dëgjuar njerëzit? Bajnë harame, thot kur gjon s'po m'gjen. Munafikat në kohën e pejgamberit alayhis salatu wassalam, Allah ju zbrit ka ajete dhe i zbulonte dhe i korritte. Dhe një ditë për ditëve, ato e shirin sabah trupi me vet, frima po, mushknit të punue. Dhe çka than? Pse s'po na donon Allah i bu mbit të thonë ki ju munafikat, pse s'po na donon? Kështu e mendojnë do njerëzit Allahu xhelel xhelalu. Si ta bëj zullum, hajde be moj, ku met ajo? Çka thave ti? Çka thot Allahu xhelel xhelalu në Kur'an? Hasbuhum jahannam. Bolle kanë gjenemin. Bolle kanë gjenemin. Po na alo nuk i kena morë vesh kanë gjenemi. A e dina na shka gjenemi? Të ndëruaj me ti atë ploqën të shpia, në e dorën pak. Apo, do njëherë pa hiri, pa dëshirue, sigurisht do njëherë në banjo të ka dalë ujë nëzet flak, apo, pa hiri të ka dalë. Apo, e i ke mori nati me banjo, me shpi, me ketë, apo, veç pe pak. Allah thot, hasbuhum jahannam. Vale e parë në krije, këtë ja u ka zënë se shka ka në puna. Allah në rujpi gjenemit. Gjenemi a punë e randë. Pse në të agjeru? Mësë më në ra që të valë në krije, mësë më në ra zjarë në gjenemi në krije. Andaj, shiko, Allah që thot, lejnë të gëzohet ki, lejnë Firauni të gëzohet. Apo, ama të bon gjuna, kur t'i vene dakiki, a shumë i keq. E këtë sebepët e kanë mërzit nanën e Musait a.s., motrën e Musait, Harun a.s. Kretë janë mërzit këto, pse? Firauni ju ka hip në qaf. Ama thot, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Po ndodh diçka ju me urrejt, ama ma e khairit për juve. Për këtë arsye të ndëruar xhamatli, mos mendoni se, për shembull, kur besimtari apo njeriu në përgjithësi bën gjuna, ato u kënaq. E kundërta.
Kënaqësia në ibadet. Ani pse duket i lodhshëm. Tash merrna për shkak se na kita xhurushëm. Allah e bof kabull pi neve. Kreta tash ka sa xhurojnë thonë gjuna, ta ndit spi uj. Çka i thuti? Gjuna ti. A kanë ti çështu? Por shembull më mor njëri për shembull çka sa xhurua. Ai thot, u lodhët vallaj. A keni pas zakonisht agjerim të lehtë, me ju agjeronin ajo. Dalin këto, zakonisht a ki po, sa të vjen agjerim të lehtë ju dëshirojnë besimtarëve. Ti për veti, ti ha dhe pi apo. Ata ju duket se na në siklete, në vështirësi, realisht kush është në kënaqësi e kush është në vështirësi? Kush është kënaqësi? Sa shpejt janë iftarët? Wallahi çka shpejt ka marrë dhe dekja. Çka shpejt apo? Çiko? Çe iftari. Ana ke diskutimet e tona si agjerimi shumë i lehtë. Flat po, shkurt po, më mirë kur do. I mirë ai që s'agjeron. I mirë ai që s'falet. I mirë ai që nuk i besoj se Allahu xhelel xhelalu. Sa shpejt ka përci vakti, ai tuce, pa e hupat komoditetin e mëkatit. Për këtë arsye na tregon Allahu në këngjarje se i lumtur është ai i cili ban ibadet Allahu xhelel xhelalu. Andaj një ditë për ditëve Ahnef ibn Qaisin, i dietari i madh i muslimanëve, që ki Ahnef ibn Qaisit të ndëruar xhamatli, o ka njëri më i mëshirshëm i kabilës vet. Ai disa i ka pas kabilja vet 120.000 njerëz. 120.000 njerëz. Vini re. Një ditë për ditëve në udhë që këtë njëri e shanë njëri. E shanë. Edhe e shanë. Edhe i thot, tja s'fola. Thot, jo, nuk foli. Thot, muë, me më shanë dikush qështu që shpët shajën e tije, ja këthaj me 3-4 fish. Ka thonë muë, me më shanë sa dushën s'ta thamë në një fjallë. Thot, imam dhe hebiju. E shanin Ahnef ibn Qaisin në udhë, a 120.000 njerëzit kabiles vet i kishte hazër kur doj ga dëshmëri. Andaj kur janë pyet dietarët pse Ahnef ibn Qais u kon zotnia i 120.000 njerëzve të familjes vet, kanë thënë me butësinë e vet. Se kur i pari s'ka butësi, s'ka mëshirë, s'ka dëmshuri, s'ka stabilitet, s'ka mundësi me udhëheq 120.000 njerëz. Andaj Ahnef ibn Qais e pyetën një ditë, kanë thënë, shumë betu agjëru jashtë Ramazanit, adhurim, tu fal Kur'an, as lodhësha. Çka tha? Sherrri ditën e Kiametit ama i gat. Kjo nalët. Sabri nalët. Iftari vjen. Ama atë ditë s'ka mu kthi prapa. Andaj ka thonë, më mirë të durojmë adhurimin dhe të bëjmë sabër në adhurim dunja se të adhurojmë xhenemin e Zotit. Mena e bën neve të ndëruar që më lini furë të madhe. Një furë me zarm 200-300 gradë. Nëzet, me zarmë ta. Edhe me të në thonë neve, apo falësh apo him furë? Qa bojnë ana? E bona një jetë mi falë 400.000 reqate. A dhe në qështu, pse? Po kush himër e më furë? E pse? Njani me thonë, jo, banë një jetë 4 milion, hishme miliarda vetë ka mu falë. Dhe zërë Allah ka mundë me në po qështu, po na ka kalzue, ka dale. Kam gjenem, mos luj me gjenemin. Andaj, a ju dukët juve se na i bojnë më pëtet Allah i quma? Ti që i falë di reqatën sabat, tu duk shumë ki ba. 5 vakt që i falë, pas sunete, dukët shumë ti që ku me di që ka jem të ba una. Ti edhe sunetet nëse i falë, tu duk shumë që i të ba. A që agjeron, kanë të në muin, shumë ato tu duk për Zotina. Pa di që ka i vje mës me i në gjenem Zotit Gjellë Gjellalu. A di që ka i vje mës me ka përci ka gjenemi. Allah i la mësot kur mës me ka përci ande, ja Rabbel Alamin. Vape madhe. Për këta syje, më mirë të bojmë durim. Qfar? Në hithësit që ndonjëherë i ka agjërimi, namazi, zeqati, ka një lloj, ta prish pa komoditetin. Ta prish komoditetin kur ti kalon një vajzë dhe ti zban me këshirë. Ta prish pa komoditetin. Se nefësit o të këshireve, ta prish pa. Ama ditën e Kiametit ndron hesapi. Ditën e Kiametit ndron hesapi. Për këtë arsye, Allahu na tregon në këtë ngjarje se Faraoni u gëzojke dhe u kënaqke, ama nuk e dinte se në çat lum në të cilin e nisi jetën Musai, në qatë lumë ka me pas vdekën aj. Apo, në qatë lumë, aja detirove Musai në qatë lumë me rapo, te qaj ki me vdekti. Për këta syje, te qaj uj, me të cilin i torturon të fmit, te qaj uj e mbyti Allahu subhanahu wa ta'ala, te qaj uj shka u krenonte, wa hadhihi anhari të gjrimin tahti, këshire nilin këtë jemja, këshire këtë lumejt këtë mit janë, Allah i tha, a janë tëtë po, te jo t'i këna me të mit, në bortan këna me të mit. Kjo është mësimi i 4 që e kanë zirë djetarë. I 5 i cilat të ndëruar gjëmërli, thot Tahir ibn Ashur,
Isabata qaumi Fir'aun baghtatan min qibali man ammalu minhu an-naf'a ashaddu 'ibratan lil-mu'tabiri wa awqa'u hasratan 'ala al-mustabsir. Shiko Allahu xhelalu ala se ka dënuar Fir'aunin. Shumë interesant ndërrohet më se si Allahu në detalet imta i rregullon ngjarjet e veta. Që aty ku kanë thënë ata gruaja e Fir'aunit, çka ka thënë? Asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Ndoshta na ban dobi evlad e morna, s'kena evlad, e morna për evlad. Ose e adaptojmë. Pro na sill dobi. E Allahu xhel xelaluhu shpresat ku i kanë varë të vjegza për dobi, te që ajo vjegz ka mirëzu Allahu xhel xelaluhu. Thot Tahir ibn Ashur që azapi tjetë më i madh, që ati ku shpreson, që ati me të rëzue. Andaj Allahu xhel xelaluhu Fir'aunit ja bani çfarë? Ja bani që kitë shtetin me mobilizu për kanë, për Musa a.s. Se e dashti gruja vet. Apo e gruja vet tha ndoshta na ban dobi neve. Ndoshta na ban dobi. Dhe ai ka menduar që kam i bë dobi. E kishte një frikë, por e kishte edhe mundësi sepse Musa i kishte mësuar shumë prej te pallati Fir'aunit. Kishte mësuar ekonominë, kishte mësuar çish udhëheqet shteti, kishte mësuar çish bëhen luftrat. Këti ka mësuar te pallati Fir'aunit, sepse te Fir'auni ka pas ustadha, ka pas mësuesa me akademia të larta, sirbaza të lartë. Kreto i ka mësuar çfarë? Prej mësimeve të kësaj bote. Jo se hiret edhe ato që kanë bërë me shirkun dhe kufrin. Por çka ka pas me këtë dunjë? Këti ka mësuar aty mënena. Dhe kanë filluar me shpresu te Musa alayhis salam. Ama e ka ditë Fir'auni se çka e ka rrit me durët e veta, çka e ka rrit me parët e veta, çka e ka rrit me pallatin e vet, çka gruaja vet ju kosh mor zemra pi Musa alayhis salam. A e ka ditë si edhe gruaja i bëhet muslimane? A e ka ditë që Musa i vjen pejgamber? Nuk e ka ditë. Andaj thot Tahir ibn Ashur, hakmarja është më e madhe kur pi ane ku ti e shpreson që ki me pas dobi, Allahu pi qanena me dënue. Andaj mësimi i pestë, gjithmonë zullumqar Zoti i dënon, që ati ku janë strehue mos po pështojnë, që ati ku ki menu mos po pështon, që ati Allahu gjitha e ka rënue. Sa është kjo mësimi ma të ndërruar xhamatli? Andaj sa i gjejmë në njerëzit për shembull, thot unë mora kredit, kishe 3 hatona, e me qatë kredit ka me ta lidhë Allahu xhelalu kokon. Me qatë më katë shkatijet i ba Allahu gjuna, që ati Allahu gjuna ka me ta pru e dënimin. Andaj të ruemi për gjunave të ndërruar xhamatli. Gjunaja shumë i keq. Gjunaja ka ndjer Ademin qëtu në tokë të azapit kujna na. Gjunaja Allahu xhelalu e ka bo që na këtë dunja mos më vara hat, se ka hangër pemën e ndalume. Gjunaja ka bo iblis, gjunaja derisa u kanë adhuru si Zoti do kanë i mirë. Kur i ka bo gjuna Allahu e ka bo iblis. Andaj na thënë audhu billahi minash shaitanir rajim. Pse? Se gjunaja ka bo. Sa është i keq gjunaj të ndëruar xhamatli? Sa është i keq? Për këtë arsye, një ditë për ditë Abdullah ibn Mesud radhiyallahu an filloi me çaj para vdekjes. Dhe i than, apo të merr malli për dunja? Tha jo wallahi. Hiç s'u merr malli për dunja. Tha po unë jam dutut në andej. A jam fal këtë gjunat apo jo? Kur vjen momenti me dal për kësaj dunjaje, a tu kanë fal këtë gjunat apo jo? A disa është kjo? Na ketin ato ajru, me na bëu kabul. Runa Zot, mos më na bëu kabul. Mos më na bëu Zoti kabul. Është siklet i madh, është shëtsin i madh. Andaj na duhet me bëj vazhdimisht sikletin, o Allah, ma ban kabul pi mua. Pranoje pi mua, këtë vepër të pak, po pranoje pi mua. Këtë qëllime me të pranu Zoti i madh te bareke ve teala. Andaj çati ku ka var Firauni, se mos po ka dobi, mua aty Allahu xhel xelalu e ka rënue. E gjashta, shikoj zot, Firauni çfarë zullumçari ka qenë. Na tregon Allahu xhel xelalu. Si funksionojnë zullumqarët dhe zot? Në tregon Allahu te bareke ve teala, yudhbihu abna'ahum wa yastahi nisa'ahum. I ka prej këtë fëmijë të lip një fëmijë. E ka rënu një popull të tërë derisa kanë ardhur ministritë e veta, i kanë thonë, o Firaun, na le vrasjen se metën pa njerëzi, e shkatrove këtë biti Israil të shkatrove. Ata vetë kanë dalë. Mirë, po këtu çka argumenton dhe zot? Se te zullumqarët, nuk ka rahmet, qof atë e lip një njeri, 1 milion i vret të e lip që ta. A është kjo rregull vëzër? Jo. Allahu xhalla tregon neve në Kur'an se Allahu xhelle xhelalu kur e kanë përzan pejgamberin sallallahu alajhi wasallam pi Mekës. Çka kanë merituar banorët e Mekës? Çka kanë merituar? Banorët e Mekës kur e kanë përzan pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kush është më haklia, Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ata, Abu Jehli me nejta dy, Muhamedi sallallahu alajhi wasallam.
Kur e kanë përzon banorët e Mekkës Muhamedit alayhis salam, e kanë meritu azapin e Allahit në vend. Minjar, mi të nuk e. Por s'ndodhi. Pse nuk ndodhi? A dim se nuk ndodhi? Thot Allahu xhelle xhelalu: "Laula rijalun mustad'afun." Mos më kanë do burat dopt, edhe do gra dopta në Mekke janë musliman tinza, nuk I dini ju. Ha? Vini re. Allah dhët me kelitu në 7 rafsh t'i baj. Këti shkatroj, masit kanë bërzon. Ama janë do burra, janë do musliman, janë bo musliman, janë Mekke, sundalin Medine, janë tinza musliman. Mos mi rok azapi ato, nasi dënon as shafirat. Rahmet për to, ka thoni Imam Ahmedi rahimahullah, me një devotshëm mahal 40 shtëpia I runë Zoti xhelel xhelalu. Allah I kujton me kamat, thotë elhamdulillah shtëpinë kur gjasa xhel. Po do normal, se ka dikush aty që ta ruan shtëpinë. Jo ti. Na sa I bojmë gjuna Allahu xha, po është dëni gjyshe, është dikush që si ban dëni fëmijë aty gjuna Allahu xhela dhe I ban ibadet për çata na ruan Zotit te bareke ve teala. Se për mua e tia. Sa haramin e kishin ditë. Sa harami qarkullon vesh, sa harami qarkullon gju. A e meritojmë me rahmetin e Zotit dhe drejtsinë e tina? Jo, për dikant tjetër Allahu na ruan. Andaj shiko, ligji I Zotit to që për një njeri kur kërkohet duhet me e gjet fajtorin, e jo me e shkatrua kejt, mi prej kejt fëmit të Elip Musa alayhis salam. Andaj pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam kur I ka nis muslimanët në luftë, vini re vëllezër. Kjo është drejtësia e pejgamberit alayhis salam dhe rahmeti I tij. I ka shtu sahabët në luftë. Edhe ju ka thonë, plesht jo mi vra, gratë jo mi vra, pemt jo mi prish. Qa ka faj pema? Jo veç kaq. Prifta në sinagoga jo mi prej. Leja ta. Një ditë për ditëve ka si në ekspedit Omar Khattabi, dhe ka po një prift në sinagogë largë dikun me një mal, dhe ka fillu me kajt. Ato të pranishme ka menu ku me dit, zare pësi kena me hemyt thash. Ka thonë jo, lena ti. Ka thonë po pëse I tu kajt? Ka thonë jam të kajt çfarë sikleti e ka izolu vetë vetën për kësaj bote, edhe në fund hin xhenem. Për çka ke të kajt? Gjithë këtë siklet e kam mshel vetën me tesha të rasha, me tresha të leshta. Ti bon me tatina ibadet Allahu xhela në fund hin xhenem. A nuk ka për të kajt? Ata kanë begati e madhe Islami Zoti xhelel xhelalu. Sa kanë nevojë njerëzit me u çu Islamin dhe Zot. Islami janë xheneti I Zotit tokë. Islami janë xheneti I Zotit tokë. Duhet me ja u prezantu njerëzve në mënyrë më të mirë që të hinë xhenetin e Zotit te bareke ve teala. Duke filluar pi familjarëve. Mos e le, a di çka do të thonë të ndëruar xhamatli në namazli të shtëpia. Edhe me dek ti dikush pa namaz, wallahi ka me të muralloj në llogari. Po nëse ai ka këmbgul mos më fal, në rregull. Ama ti për ditë dash mi kallzu çu falu Allah. Çu babës falu, çu nanës falu, çu axhës falu, se në xhenem ti më shkuq ashtu. Për ditë ti. Andaj shiko pejgamberi alayhis salam, në ditë për ditëve kalon një gjenaze. Kalon një gjenaze jehudi. Edhe u çun kam pejgamberi sallam. Sa u than rre se jehudia, kafir. Apo Vëzër, a muni para në farë rahmeti ka pas pejgamberi alayhis salam. U çun kam tha, po vdekja të rështushme. A çka më interesant çka tha? Çish mundet tha një shpirt me ik për në xhenem a unë gjallë? Si mundet një shpirt me ik për në xhenem a unë gjallë? Rast tjetër pejgamberi alayhis salam I kallzojnë se një jehudi gjali vet u ka smue. Edhe u ka smu para deke. Ka thonë shpejt shkojnë ataj. Kur ka shkuar ataj? I ka thonë Kull la ilaha illallah, thuj la ilaha illallah dhe unë jam I dërguari I Allahut. E ka këshir babën e vet, ka këshir pejgamberin sallam, baba vet ka thonë ngoje Muhamedit alayhis salam. Dhe ka thonë ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu Muhammadan rasulullah, dhe ka ndrujet. Çka ka thonë pejgamberi alayhis salam? Alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi. Alhamdulillah, Allah e pshtoi sebeb mua. Shiko momentin e fundit, në dakikën e fundit. Andaj nuk duhet asnjëherë mu dërzue. Dhe për një zullumçar s'duhet mi marr gjafë të tjerët. Andaj shiko, këtu e lip Musën, tu e supozu se Musa ka me ma shkatrua mu e pushtetin, ka vra me qindra fëmijë dhe kjo vëzër ndodhe dhe sot e njëjta. Ina të lip në një zullumçar, këtë shtetet I kanë shkatrua. Ina të lip në një problematik aty, apo vraj me qindra mija musliman. Qa kjo? Kjo është firaunizmi. Kjo është ajo shka e ka bo Hamani dhe Karuni. Për këtë asyllë dhe mësimi I gjatë cila se për një gabimtar nuk shkatrohet këtë populli, nuk prishet këtë populli. E shtatë vëzër cila është, dhe kjo është shumë interesant. Shumë interesant. Thot Tahir ibn Ashur, mësimi I shtatë është se Allahu xhel xelaluhu nuk vepron pa sebepe në dunja.
Qysh ka mujt me shkatru Firaunin? Pi qile u kri. Edhe as se nguc Musën, as kur gjo. Qysh ka mujt me fitu Muhammed a.s. Pi qile ndihma. Jo. Pa këtë asyë vëzër, Allahu nuk vepron këtë form. Allahu nuk vepron këtë form. Këtë form kur ka veprua? Kur pejgamberët që s'kan pas obligim me luftu, kur ju ka ardhë në fund mo, Zoti e ka shkatrua. Çdo pejgamberi, thotë Sheikhul Islam Ibn Taymija rahimahullahu teala, çdo pejgamberi që i ka zbrit sheriat që duhet me luftu për ata, me mbrojt me ata, me gjak dhe me shpirt, Allahu nuk i shkatron me rufeja dhe me vërshime. Për shembull, na lexojmë në Kur'an, Allah e ka shkatruar me ujë popullin e Nuhit. Apo, e ka shkatruar. Dhe çto ani problem që plot mi muslimanëve se kuptojnë. I shohin zullumçar të vepru, i shohin kriminal të vepru, të bon zullum, edhe thot ajde inshallah Allah e si Nuhit alayhis salam. Ja, haroja. Pse? S'tash të kallzoj. Thotë që i khul Islamu dhe mje. Sepse Islami që ka zbrit te Muhamedi alayhis salam, nuk pranon me ardh vërshimi me ujë. Pse? Se na ka ngarku neve. Jo Allah, ju e keni obligim. Ju e keni obligim më me zullumçarin. Ju e keni obligim më me Tiranin. A e kuptuam të ndëruar xhamatli? Pse nuk pyven aty me rrufe? A ki pa thot, kur qobe s'pigjen? Po s'pigjen. Se Allah ka thon, apo do ti me fitu nderin? A je umeti Muhamedit alayhis salam? Po. E po çish po menon ne? Nuhi alayhis salam dikush thot, e pse Allah e mujti popullin e Nuhit me vërshim? Se Nuhi alayhis salam çka të boje? Çka të boje? Se ka pas obligim me luftu 950 vjet davet ka po 950 vjet thirrje. Në fund ka ardhur, në fund ka thon s'po muj mo. Ka thon Rabbi, ka thon unë mo, në fund jam. Pra, mani men, çdo pejgamberit që Zoti nuk ja ka obliguar luftën dhe mbrojtjen, vini re. Ati pejgamberi Zoti ndihmon me qiell. Çdo pejgamberi që Zoti ja ka obliguar luftën dhe mbrojtjen dhe debatin dhe diskutimin dhe ilmin, këti pejgamberit nuk i çon çfarë? Nuk i çon vërshim, po e bjen detal pas detali, detal pas detali, sebeb pas sebepi, derisa të mbytet. E thotë që i khul Islamu të imije, i pari pejgamber i cili është urdhru mu balafaque me zullumqart, piket pejgamberëve është cili? Musa alayhis salam. A e tash dalmi të pak të meselja, pse Musa mas shumëtin në Kur'an? Sa që kuptojna? Thotë që i khul Islamu të imije, i pari pejgamber, çka i ka thënë? Debato, lufto, mbroje fejën tane, është Musa alayhis salam. Ma herët, kallëzoje dhe ik, kallëzoje dhe largoju. Apo? Allahu xhallahu ka thënë plot pejgamberëve, kallëzoju dhe rrin shtëpi. I ka thënë Lutit alayhis salam, kallëzoju se kam ju ardhur dënimi, edhe hikti. Ikti na mirnim me këto. E ka ngrej Xhibraili tokën edhe ka zbrit poshtë. Ama Musait si ka ndodhur kjo? Pse? Thotë Sheikhul Islam rahimahullahu taala, sepse Musa alayhis salam është obligu i pari pejgamber në shariatin e Teuratit me mbrojt fejen e vet me trupin e vet. Apo, andaj ka ardhur ngjarja e Musait mas shumtin në Kur'an, sepse shariati Muhamedit alayhis salam është çfarë? I njëjti shariat. Pra, Muhamedi sa mos i obligon vet me mbrojt. Andaj kur ka kërku populli Quraysh me largu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pse s'ka çu dur pejgamberi sa më thon, o Allah, çoja unë rrufe, se e di se çon. Edhe na jena umeti Muhamedit alayhi sallallahu alaihi wasallam. Na shka po bojna? Na shpeshher bojna dua, ani mira me bo dua. Vesh një send unë me kuptua. Sa do që të bani dua, me bo me qindra Ramazana dua, pa e prun se bepin Allah nuk i por zullumqar. Qëta ta dini? Qëta ta fuz në kokë dhe zërë? Na mujna me bo Allah shkatroj par se bepi Allah nuk i shkatroj zullumqarin. A e kuptove? Pit të shëriati Musait, der të Muhammed a.s. me përjashtim Isa a.s. Ama Allah për me ndëru Isa a.s. se ka ardhë në vargin e pejgamberëve që kanë luftu, çka ban Allahu xhala? Isa e ka marrë, ka thonë këshire ti mos lufton herë, se këto janë pak problematika tash. E ka marrë, e ka ngrejt. Pastaj ka thonë, kena me të kthit te pejgamberi i fundit, te Muhamedi alayhis salam dhe umeti i tina, që të luftosh me ta. A kuptove? Pite Musa, der te Muhamedi alayhis salam, ballavaçimi o sebeb me sebeb. Sebeb me sebeb. Andaj nuk ka fitore për umetin e Muhamedi alayhis salam derisa të ballavaçohen, çfarë? Sebeb me sebeb, shkak me shkak, forcë me forcë.
Andaj, shiko Allahu xhelel xhelalu nuk e shkatroi Firaunin me çka? Me rrufe. Po ai ka vdek ndeti. Ama dini çka vdek ndeti? Ai kur e ka çel Musa alayhis salam 12 pjesë me izin e Allahu xhelal detin, Faraoni ka menuar që u ka çel për ta. Ka thënë, "Ç'është janë shejtan." Ai ndodh kirameti që tërkujna, ai thot, "Ku më di çfarë njëri kanë u çel për mua." Ai ka menuar që u çel për mua. A dini ç'i argument që ka menuar që u çel për ti, për ata. Musa kur ka mritë ujë do të vinë atë ngjarje. Ka mrinë ujë, ndeti. Edhe i kanë thënë bitë e Izraelit Nazunun, ndeti para këtë mas. Edhe i ka çel 12 kodra, 12 rrugë. E ka datë detin Zoti xhelel xhelalu. Shumë interesant. Çka dosh me bë Firauni? Çka dosh me bë? Me thonë, kjo e qel me për Musën, jo për mua. A që ka bë? Ahmaki ka hinë deti të menu që u ka qel për atë. Apo, e qështu Allah i mpinë zullumqarët. Kur ka hinë mrena, e ka hinë të zonje Musën. Ta mam ka ndalë Musa me poplin e vetë, andej bregut, Allah i ka mposhtë ata. Mirë po e ka bo me sebeb. Allah i ka bo me sebeb. Po këta syve të ndërrojë më li, këtu e kemi një mësim të madhë, që umeti Muhammed sa më ka nevoj me e kuptue. Mos mendoni, as mos shpresoni, e as mos t'ju shkojë ndërmend se Zoti zullumqarët, tiranët, kriminalët do t'imposht me ndonjë rufe. Jo. Kam imposht me sebepe. Kam imposht pa u kthjell umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe me e ditë se sebeb me sebeb, sistem me sistem, forcë me forcë, ligj me ligj, s'ka mundësi zullumqarët me u mposht. E teta. Cila është zot? E kjo është një mësim shumë i madh. Çka e ka lehtësuar ngjarjen e Musait alayhis salam? Çka e ka lehtësuar? Edhe vini re, kur jemi te sebepët, tani mo këtu nuk ka, sebepët ka shumë. E këtu e keni një sebep shumë të holl. Thot Tahir ibn Ashur, "El-ibra bi anna wujud as-salihin min bayn al-mufsidin yukhaffifu min lawa'i fasad al-mufsidin." Vini re. Ka thënë, në këtë ngjarje na tregon Zoti se ekzistenca e njerëzve të mirë në shtëpit edhe vendet ku ka zullumqar e pakson zullumin e tëre. Argument? Kush e ka pështu Musa a.s. Me sebeb. Tani vini re gjithmonë. Kretë këtë ngjarje ka ba Allah. Këtë pjesë dine, këtë ngjarje ka ba Allah. Po zbresmin dunja, sebeb. Kush e pështoj Musain? Të gjënë në Kur'an, që ka thëtë Allahu xhelel xhelalu. Të gjënë. Thëtë Allahu te bareke ve në Kur'an. Në ajetin Nasur e Qasas, wa qalet imra'atu Fir'aun qurratu aynin li. E ka pështu Musai gruaja e Fir'aunit Asia. Ka thënë çiki fëmijë po ma knat sinin leje mos e prej. Ç'është kjo? A sebeb. Thot Tahir ibn Ashuri, prania e njerëzve të mirë mrena familjeve të zullumqarve ban që muslimant me pas hajër për tëne. Kush e ka pështu? Asia. E qka ka bo sebeb Asia me këtë pështim? Je ka dhënë Allah udhëzimin. E pështove Musën po, ki mu kanë muslimane. Jo veç kaq. Ka nërë transmitime se Asia ka me qenë bashortja e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në xhenet. Se e ka pështue Musajn alaihi salatu wassalam. Andaj Allah e ka përmenë në Kur'an Asien e cila ka bo luti, ka thënë, o Allah, pështon pi popullit zullumqar. Andaj dhe zë shiko, nuk ka me kabile, nuk ka qëfar grupi je, nuk ka ku gjindësht ti, po kushije. Apo, a keni pa disa njerëz thot, mashallah filani kish dek në Ramazan, mashallah filani kish dek Mekën në Medinë. Po Ebu Gjehli ku ka dek? Në Washingtona. Ku ka dek Ebu Gjehli? Umej ibn Khalef ku ka dek? Po në Mekë kanë dek të ndërruar xhamatli. Ibn Seluli ku ka dek? Medinën e pejgamberit alayhis salam. Ama a shkojnë në Firdaus ato? Jo. E mirë, gruaja e Firaunit ku ka vdek? Ku ka jetu? Me kanë ka konë? Me një shtrat me zullumqari më të madh në botë. Ama kur je i mirë i edhe midis Faraonit je i mirë. A kur je i keq vallahi edhe se je kushëriri pejgamberit nuk bën dobi. Ebu Lehebi më zëshë ka pejgamberin sallam? Aj. Baba vet vëlla. Ama ka thënë Allahu gjatë, çka thonë në Kur'an? Ç'i lexon? Tabbet yada abi lahabin wa tabb. Mallkuar qoftë Ebu Lehebi, mallkuar qoftë axha i pejgamberit alayhis salam. Andaj nuk shko te Allahu me axhallar, as me akraballok, as me një filanin dhe një alanin. Wallahi nëse nuk shpëton devotshmëria, rri me kandush, ma shumë se sa me nejt me pejgamberin sa s'ki mundsi. E ti këtë mundsi se ki kur ka nejt Ibn Seluli me pejgamberin sallam. Allahu xhai ka thënë në Kur'an,
innal munafiqina fi ad-darkil asfali min an-nar. Munafiqat kanë mishtin mas fundin xhenem. Allah na ruaj pi xhenemit ya rabbal alamin. Andaj shiko, prania e të mirëve në një mes të keq e ka bëu që më ia lehtësue Musait alayhi salatu wassalam. Musait alayhi salatu wassalam. E nanta, cila vëzër, është se Allahu te bareke ve teala na tregon në Kur'an se premtimi i Allahut është hak. Dhe këtë do ta besojmë vëzër. Zoti xhelal shpesh na premton një diçka dhe vanohet. Dhe na kur vanohet, vonimin çka e quajna mos realizim. Jo, vonimi vëzër nuk është mos realizim. Pse ti nuk t'i jep baba parët sot, s'do më thonë që aty të rrejnë. Pse fëmijës nuk jep baba çka ti ka qefi, ai nuk do më thonë që urrejnë. Valla që baba jam hiç shumë do. Aty nuk mundet ti kur dush. Allahu që shembulli i tij është më i larti. S'mund ai ti çka të lipësh me ta dhon. Ka dalë prit, ka urtësi. Ka urtësi. Ibn Qayyim el-Jauziye kur e ka diskutuar, për shembull, urtësinë e Zotit që te foshnja, pasi që jemi te foshnja. Kur na krijon neve vëllezër, Allahu që na krijon pa mene apo. Ju nxjerr Allahu prej barqeve të juve, prej barqeve nanave të juve pa ditë kur gjë. Ibn Qayyim el-Jauziye thot, Allahu që ka mujt me na kriju me mene pin foshnje. Apo, ama kjo nuk është urtësi. Apo, nëse për shembull thot dikush, pse s'm ka bëu Allahu të mëshëm sy sash, ai ke bona zakonisht e zona vetëm shumë të mëshëm, shumë të mëshëm. Pse s'na ka dhënë Allahu menën pin fillim? Por shumë pse ki lind. Apo, a mund të varanu ti me pas shiket menë edhe nana me të përkun me përkun me tjep. Çfarë sikleti ki? Durët e vogla, menën e madhe. Ki azab. E Allah për me të mëshiru që ta ka mor menën. A mund është ti me e majt memën ngoja moment të kje që të menë që ka i kisot? Jo, dhe s'ka mundësi. E Allah e ka bë urtësi që shtu krahasoje çdo sen që ka s'ta jep Allah, Allah se ka vaktin. Allah se ka vaktin. Kur ti vjen e vakti ta jep. E na çka bojna? Tash mu po m'duhet, po Allah nuk vepron me emocione. Allah nuk thot ti tash po duhet, po tash nuk ka kohë. Na keni po, tash do të më raki zullumçari, po s'është kohë. Allah e din kur ka kohën. Po këtë arsye mësimi i nën cila, thot Allahu te bareke ve teala li ta'lama anna wa'd Allahi haq. Na e banëm këtë këngjaris ta kuptojë nana e Musait se premtimi i Allahut është hak. Ama jo kur dojnë ana, kur do Allahu xhelel xhelalu. Dhe e fundit që e ka bërën Tahir ibn Ashur, wa ashiruhu ma fi qawlihi walakin aktharuhum la ya'lamun min al-isharati ila anna al-mar'a yu'ta min jahlihi an-nadhara fi adillati al-aql. Thot Tahir ibn Ashur, argument në këngjarje është se Allahu na ka pru neve shumë argumente, dhe i ka qu shumë argumente dhe Firaunit. Apo, mirë po pika u ka rënuaj, ku ka goditaj, ku e ka pas pikën e dop Firauni, ku e ka pas? Mene. Wallahi Allahu xhelexheja ka dhënë secilit njërit menën, me qatë mene o boll me pështu pi xhenemit, nëse e përdor. Pse thot Allahu shpesh në Kur'an, as po menoni, efela ta'qilun, efela tadhakkarun, efela tatafakkarun, as keni mena, as keni mena. Për këtë arsye shiko, ne do dhimbte në ngjarje kur ka dash Firauni me rre Musa alayhis salam, një ditë për ditëve Asia i thot Firaunit, merre për gdhele pak. Sa ja ka dash, ai se ka dash. Ka thonë, merre për gdhele pak. E pizorit hatri gruaja se ka pas dop, bëma pak. Ka ardhur transmetim Ibn Abbasit radiallahu anhu se ka transmetuar Imam Nesaiu dhe Imam Lugjeriri se ja ka kap mjekrën. Apo, ja ka kap mjekrën Musa alayhis salam e ja ka shkul. Ka në transmetim se ja ka shkul. Ka ardhur transmetim tjetër nga Ibn Abbas radiallahu anhu se ka thonë, o armik i Allah, i ka me të mujt. Dhe kjo ka morë, ka largu, ka doshta ta preje. Ka thonë, çeku ka në ky, çka pas ka me mujt. Edhe Asia kur e ka pa, ka thonë, berë pa me djalin. Dhe kur e ka ngrej djalin, ka thonë, a jeti men, a ki men, ka thonë, ki fëmi është. Ka thonë, qish mi, qish diti me ma thonë qatë fjallë. Qish mi me ma thonë fjallë. Ka thonë, a do me vërtetu që anë fëmi. Ka thonë, qish me vërtetu. Ka thonë, bemi do gaca nxeta, edhe nëj me një ven, me një en. Edhe bemi do diamanta, nëj me një en. Ka thonë, si ti more diamantat, atare ban shka dush me ta. Ka thonë, që ta vërtetoj se zdi, ja kanë zirë Firauni 2 en, një me gac edhe një me diamanta. Edhe ke ka vnu dorën në gac. Apo? Edhe thuhet se prej kësajna i ka mbet një lloj ngecje në gjuhë për Musa alayhis salam, nga se e ka prek me të nxet gjuhën e vet. Andaj shpejt e ka hek Asia, e ka hek Musa alayhis salam që ta pështojë pi Firaunit. Mirë po ketën që to çka ka pas vëzër? Firauni me pas men. Qati fëmijës ka jem të jutu deri tash, në ndorë më ka orë. A tu më folë, a tu më thonë o armje ka Allah.
Lloj argumenti ka thënë Allahu te bareke ve teala dhe çfarë? Dhe prapë s'ka marrë mend. Andaj vëzë problemi më i madh i njerëzimit i cili nuk morin mend. Sa njerë në shohin të shkatru me një gjuna, thot, ja bek, nuk ka kanë ka natyrshëm apo. Çish me natyrshëm? Krejt që ka shkatrohen njës janë pijunave. Këtë që kjo zhurulldia që ka shifrin në dunjat të ndëruar xhamarli, është pjesë e kamatës, është pjesë e zullumit, është pjesë e gjunave që ka i bojnë Allahu xhelel xhelal prej mohimit dhe mohimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj le ta marrim këtë mësim se Farauni ka ra për çfarë? Se s'ka menuar. Edhe pse ka zonë veten të mëshëm, çish ka ditë me thonë unë jam Zoti më i madh, as ka ditë me kuptue se këtë argumente që e ka pru Allahu Musait alayhis salam janë prej Zotit madh te bareke ve taala. Këto vetë janë 10 mësimet që i kanë dhënë Tahir ibn Ashuri nga ngjarja e Musait alayhis salam në lindjen e tina deri në vendosin në sëndëk edhe në gjujtjen në lumë. Ne do të vazhdojmë me lejnë Allahu te bareke ve taala që të marrim nga ngjarja e Musait alayhis salam edhe pjesë të tjera gradualisht dhe shkallë. Elusim Zotin e madh te bareke ve taala që Allahu na mundson me lexu Kur'anin, me mësu Kur'anin, me ja ditë tefsirin Kur'anit. Elusim Zotin e madh te bareke ve taala që Zoti jon xhelel xhelal na ndriçon mendjen tonë, ta ndriçon shpirtin tonë me kët Kur'an të Allahu xhelel xhelalu dhe gjithashtu me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun te bareke ve taala që Zoti jon xhelel xhelalu të gjitha gjunat toat i fol, të gjitha veprat e mira të ban qabul. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.